Me mua në pjesën e dytë personales është gazetarja Eda Merepeza dhe do të flasim me të jo për gazetarin, po për këtë libër. Cili mua më është dukur pafundësisht i veçantë. Kultura e çajit në rrugën e Mendafsht titullohet. Mirëmbrëma Eda, mirë se erdhe pikë së parë. Mirëmbrëma. Se prezantova librin edhe si imazh. Sigurisht që është më me shumë rëndësi do të gjykoja për ata që po na ndjekin libri. Por unë së pari ju falenderoj për ftesën dhe që gjendem këtu. Në fakt, sikur se e thash, është shumë interesante, po para se të fillojmë të flasim për kulturën e çajit në Kinë, që edhe po më thuaj pak më parë që është një gjë shumë e veçantë, është si një mënyrë jetese. Por pikë së pari si përfundove në Kinë? Si ishte vendimi për të shkuar atje? Në fakt, unë kam një karierë 30 vjeçare në gazetari, e cila është përmbledhur në Radio Televizionin Shqiptar, ku kam punuar si gazetare e radios kryesisht, por edhe e televizionit. Dhe gjatë kësaj eksperiencë, ku vitet e fundit kam qenë kryeredaktore Departamentit Lajmeve, por edhe folse në televizionin shqiptar, kisha një ftesë nga Radio Jashtme e Kinës, e cila është një nga radiot më të mëdha publike në botë, për të punuar në seksionin Shqip të Radios Jashtme të Kinës, e cila tani transmeton në 65 gjuhë të botës, dhe për këtë them që është një nga radiot më të mëdha publike në botë, dhe aty ndodhet dhe seksioni gjuhës shqipe. Ndonë se unë isha në një periudhë të karierës, por edhe të jetës, kur askush nuk ka dëshirë që të bëjë ndryshime kaq të mëdha, megjithatë kjo ftesë më duk shumë tërheqëse, më duk shumë tunduese. Në shumë aspekte, jo vetëm në aspektin profesional, për të bërë diçka të re, pse jo, në aspektin ekonomik, por më së shumti për të njohur Kinën, për të njohur Azin, ka shumë njerëz që e kanë këtë dëshirë. Edhe për mua ishte një 5 vjeçar mjaft interesant në të gjitha aspektet. Eda, pse atje të dëroqi pikërisht çaj, për të hyrë, për ta studiuar, për të shkruar këtë libër, për cilin ne do flasim edhe pak më detajisht për çajin? Në fakt, unë vetë jam një person që nuk rri dot pa kafe. Ndoshta si një pjesë e madhe shqiptarëve. Ndoshta edhe profesioni, edhe profesionit e shqiptarëve, sigurisht, sepse shqiptarët, edhe kur të ftojnë për çdo lloj gjëje tjetër, e thonë, dalim për një kafe, pastaj kjo mund të modifikohet, ndërsa atje është për një çaj. Sigurisht që për një çaj ka edhe në shumë vende tjera, për shembull edhe Britania e Madhe ka kulturën e çajit, por Azia më së shumti kulturën e çajit dhe Kina në veçanti e ka mënyrë jetese. Që do të thotë pa dallim moshe, pa dallim le të themi etnie, kombësie, sepse Kina ka 56 kombësi dhe secila ka të veçantën e vet të çajit, do të thënë të përgatitjes, të kulturës. Dhe gjë e parë që më goditi ishte në zyrë, ku kolegët e mi, por edhe ata shqiptarë, në një mënyrë ose në një tjetër, pjesë të përditshmërisë të punës, kishin termusin e çajit, ose çajin i cili kudo ishte, se cili si pas shijes së vetë, se cili si pas preferencave, por edhe unë në një farë mënyre mendova, sigurisht që kisha pirë çaj, por në vetëm në raste të nevojës shëndetësore, kur ti ke ftohtë, apo kur ti ke gripa, apo jo në rastet të tjera. Ndërsa atje, duke dashur që të ta provoja, sepse si çdo kultur tjetër ke interesin edhe për kuzhinën, por edhe për çajin në këtë rast, dhe në një moment fillova që të pyesja, çfarë çaj më këshilloni? Dhe kolegët e mi kinez, shumë prej tyre gazetar, por edhe me një pasion të veçantë për mjekësinë tradicionale kineze, më thanë, nuk është kaq e thjeshtë të ta këshillojmë. Thash, në fund të fundit çaj. Edhe unë i thash, po çaj e shill, sepse ndoshta të bën mirë edhe për të dobësuar, dhe kam dëgjuar njëri nga kolegët, Shuguang, më tha, në moshën tënde nuk do ta këshilloj, çajin e shill. Që do thotë, për këtë arsye them, koha se kur do ta pish çajin, nuk mund të... Është e rëndësishme. Po. Me çfarë do ta pasurosh? Për shembull, po të nëse do të fusësh gingerin, ka disa mosha, ka disa patologji, njerëz që kanë disa lloj sëmundjesh që nuk duhet ta përdorin fare. Unë tani këtu në Shqipëri shikoj që është bërë
një trend dhe njerëz të moshave të ndryshme, madje edhe fëmijëve, xhinxheri, çaj jeshil. Por jo, në fakt të gjitha këto duhen parë dhe prandaj edhe unë arrita më njëherë të kuptoj që kolegu më tha ja të shikojmë meqense ti nuk je një amatore e çajit dhe nuk është se e pi rëndom, që ta ndjesh pastaj që ky në fakt më qetëson, ky më bën mirë. Atëherë ti je një fillestare në kulturën e çajit, kështu që duhet kuptojmë se çfarë lloj çaji të përshtatet. Dhe në fakt më këshilluan çajin e kuq ose çajin e luleve, siç është çaji i luleve të ndryshme. Ky ishte kontakti im i parë. Dhe më pas të... këtu kam përshtypje ka filluar dhe interesi yt i parë. Këtu pastaj po, sigurisht që filloi interesi se kërkimore për çajin. Sepse dhe nëse ti ishe le të themi indiferent ndaj kësaj gjëje, duke jetuar atje, nuk kishe gjasa që ti të mos mësoje gjëra. Sepse ti për shumë shkoje të bleja akullore, dhe shia më trendi ishte akulloria me çajin jeshil. Pra, duhet të them që pastaj edhe nga ana vizive, ti merje me tron dhe shikoje që tre çereku i bashkutarve të tu në tren, kishte çaj me vete, dhe me thënë termuset e çajt, të formave ka më të ndryshmet, apo të fëmive, të stilizuar, apo sa qërisht për fëmit, duhet të them që është, nuk ishtë pëton do të kësaj gjëje. Po faza e përgatitjes çajit, shiko, si ishte? Jonida, është... Apo është ndryshme dhe... është, ajo është një ceremoni më vete, është si një vepër arti. Do të thotë në Pekin, në qoftë se ti shkon, sepse aty janë dhe shtëpitë e çajit. Çaj nuk pihet kudo, por shumë si ne që mund të shkojmë në një bar dhe porosisim çaj. Sigurisht atje kjo ndodh. Por nëse ti je një person i apasionuar mbas çajit dhe nëse ti çajin e ke pjesë të përditshmërisë dhe të shkosh në një shtëpi çaj dhe ajo të kryej gjithë ceremoninë e çajit, së pari serviset, cilat janë më të dobishme, ato prej porcelani apo llojeve të tjera. Zgjedhja e serviseve. Pastaj lloji i çajit që do të punoj. Pastaj përgatitja e çajit, mënyra se si përgatitet. Pra, është një ritual më vete. Që në fakt edhe ndoshta edhe ata që mund të jenë të interesuar dhe në YouTube ka shumë filmime, ka video se si përgatitet çaj dhe martesa, është të gjitha këto që po them ndërkohë. Në fakt kjo më bëri përshtypje edhe mua. Të gjitha këto që po them janë pjesë e librit. Çfarë është çaji dhe martesa? Është tradita që çifti i ri sigurisht është një Kina ka një kulturë 5.000 vjeçare dhe le të themi se çaji është një kulturë 4.000 vjeçare, pra flasim në këtë nivel diskutim. Pothuajse ka lindur bashkë me kulturën e Kinës. Kështu që kjo tradita, për shumë siç ka dhe tradita shqiptare martesës në disa familje tradicionale që nusja kur hyn në pragun e derës e lyen me mjalt edhe lyen pragun që sjell mbarsi apo ka disa gjëra tjera, dikush për shembull godet diçka, një xham, një got apo ka disa tradita origjinale. Ndërsa kinezët kanë një traditë të tillë që në momentin që nusja vjen në shtëpinë e dhëndrit, ajo duhet që të përgatisë çaj për prindrit e bashkëshortit dhe kjo është shenja më e lartë e respektit ndaj tyre. Edhe është një kapitull më vete në libër. Të gjitha këto që po them janë pjesë e librit, sigurisht, sepse unë nuk kam shpikur ndonjë gjë, ai nuk është roman, është një studim, unë kam kërkuar, kam hulumtuar gjëra që i kam përjetuar dhe vetë, sigurisht. Në fakt, nëse hedh një sy tek përmbajtja e lëndës, tek titujt e kapitujve, atëherë mjafton për ta kuptuar se sa i rëndësishëm është vërtet çaji, historia e çajit, kultura e çajit, përgatitja, serviset, ceremonitë e çajit, shtëpitë e çajit, çaji martesa, çaji përditshëm. Tregjet e çajit, domethënë është çdo gjë si një mënyrë e nuk fokusohet vetëm në Kinë dhe në shoqërinë kineze, por aty një nga kapitujt është edhe se si është përhapur nga Kina në botë çaji. Pastaj është gjithë Azia, Azia Juglindore, sepse India ka një traditë madhe çaj, Sri Lanka ka një traditë madhe, Japonia gjithashtu. Pra gjithë lindja ka specifikat e veta. Por Kina, unë në fakt titulli fillestar i librit ka qenë Gjethja e artë e Kinës. Dhe aty në libër, her pas here, se unë nuk shpëtoja dot nga ky kompozim, le të themi, ai nuk është një studim i ftohtë që ti ta marrësh dhe ta lexosh si një manual, në manual është një enciklopedi e vogël për çajin dhe un kam kërkuar dhe kam hulumtuar edhe gojdhënat e çajit. Për shembull, një nga gojdhënat që mua më pëlqen, sepse ata kanë edhe poezi për çajin,
Një nga gojdhënat që më pëlqen shumë është ajo që thotë e vërteta gjendet në 1000 kupa vere. Duke u nisur nga shpreha latine in vinum veritas. Kurse dehja në një kupë çaj. Sepse çaji është meditim. Është një shprehje tjetër e Dostojevskit që thotë bëni çfarë të doni në një moment mërzie, në një moment stresi, unë do iki tek çaji im. Pra, pirja e çajit është një ritual që do thotë aty ti të meditosh, të mendosh për gjërat e tua, të përqëndrohesh. Dhe gjithçka përreth, përfshirë edhe njerëzit, por edhe shoqërinë, nxehrohet. Një gjë tjetër me interes është atje, siç janë somelierët e verave që të këshillojnë ta degustosh, janë dhe somelierët e çajit që unë e kam lënë somelier. Ekspertët, po. Sepse ata bëjnë degustim. Janë disa hotele, për shembull, që sigurisht hotelet pesyje e lartë, në të cilat ti mund të shkosh dhe të shijosh një çaj, por aty ka një degustator i cili nëse ti ke në një hamëndësi ose je i huaj dhe nuk di se çfarë çaj, ai të ofron dhe të këshillon. Pra është... Mirë, besoj jeta në libër për posë të gjithë këtyre ritualeve të çajit që janë edhe kulturore, edhe të bukura, edhe jetësore, ka edhe besoj pse duhet të pirë çaj dhe domosdoshmërisht apo benefitet po, që... Një pjesë rëndësishme është edhe cilat lloje të çajrave e shërbejnë për dobësime, cilat lloje të çajrave e shërbejnë për shëndetin mendor. Ajo është një kapitull më vete dhe është një kapitull shumë i rëndësishëm. E vërtet. Por aty ka edhe receta me çajin, sepse kinezët e përdorin çajin edhe në gatim. Që do të thotë jo vetëm akulloria që ju thash pak më parë, por bëjnë disa lloj supra, bëhen disa lloje antipastash dhe çaji përdoret edhe në gatim dhe thjesht për kuriozitet. Shumë bukur, kështu që ky libër vlen edhe për anvistat, për të shoqëruar një ushqim me një çaj. Në fakt, kush është i interesuar? Njerëzit që mund të keni problem dhe duhet dinë se çfarë çaji të pinë. Për më tepër për një kulturë shumë të bukur të për të mësuar. Kush është i interesuar? Ka një fjalë të vogël. Ka një fjalë në fund. Super. Ndërkombëtar të çajit, le të themi. E ke gjetur çajin tënd të preferuar, apo ato që të pëlqen, apo të bën më mirë? Në fakt, më shumë përdor çajin e luleve, si që janë... Atë dhe kopertina e lules është një çajnik çaj dhe një... është trëndafili e gërkines, ajo që është përdor, dhe kjo është një piesë e serviseve të çajit. Edhe serviset e çajit brënda janë po aty, është edhe, le temi, i dobishëm si liber, sepse ka edhe gjithë tregjet e çajit në Kinë, ku ndoshta dhe tregtarët apo njerëzit e interesuar mund të shkojnë për t'i bler ato, por edhe industria e çajit, sepse si gazetare nuk i shpëtoja dot edhe shifrave të dhënave, fakteve, pra nuk është diçka kështu roz për të kaluar kohën në çaj. Ne vërtet është e mirë studiuar mes apo dhëna. Un kam punuar 3 vjet. 3 vite për këtë libër. Po. Kam bërë konsulenca të ndryshme, i kam prekur vetë gjërat, sigurisht pjesa historike mbetet ajo që është. Sigurisht, por pos eksperiencave që ke patur në çdo ceremoni apo gjë të tillë. Pra, është edhe ajo që e kam përfshirë në libër çaj për kinezët, është si kafeja për italianët, është si vera për francezët, është si birra për gjermanët dhe si puroja për kubanët. Eda, të falenderoj shumë për ardhjen në personale edhe për këtë libër të bukur që i prezantove ndjekësve të personales, pasi vërtet që është shumë interesant. Faleminderit. Edhe turoj suksese edhe në vazhdimsi. Punë të mbarë. Dhe bashkë me Edën e mbyllim edhe personalen për sonte të dashur miq, duke u riparë sërish nesër. Ju uroj natën e mirë gjithë dhe të kaloni një ditë sa më të bukur nesër.